Përshëndetje dhe mirë se erdhët në orën tuaj, është ora e Tiranës, e cila është pikërisht në sezonin e 4 dhe bashkë me mua Gjanishirën, do t'jemi edhe këtë vit për të shoqëruar drejt më të bukurës, më të veçantës, kulturës dhe gjithçka ka të bëjë me Tiranën tonë, me Tiranën dinamike. Dhe në fakt, sot do t'a nisim me një aspekt shumë interesant, sepse që prej Kongresit të Lushnjës, bashkë me shpalljen e Tiranës si kryeqytet, është themeluar një institucion që për ne është shumë i dashur. Bëhet fjalë për Bibliotekën Kombëtare, një institucion ky i pasurisë tonë kombëtare. Dhe ne sot, pikërisht këtë episod të parë të këtij sezoni të ri, do t'ja dedikojmë librit në format e ndryshme. Sa janë shtuar lexuesit, ku mund të gjejmë librat tanë dhe sa ka ndryshuar Tirana në raport me këtë lloj shërbimi, do ta zbulojmë pikërisht sot dhe do ta nisim me zotin Misha, me drejtorin e Bibliotekës Kombëtare. Ai është duke na pritur, kështu që shkojmë së bashku për të njohur me botën e bukur të librit. Tradita bibliotekare në Shqipëri është e vjetër. Dëshmitë shumëta vërtetojnë se gjatë mesjetës në oborët e printerëve shqiptar, si dhe të bujarëve, kondëve, funksiononin kancelari në të trija gjuhët, latinisht, greqisht, slavisht, e pran tyre edhe bibliotekat përkatëse. Pozicioni geohistorik i shqiptarëve në zonën e kalimit nga Perëndimi në Lindje dhe Anasjeltas u mundëson të atyre kontakte librore, si me Konstantinopojën, ashtu edhe me zhvillimet e përtej detit. Me gjithë këto, edhe nga gati 5 shekuj sundimi Osman, shqiptarët nuk e humbën traditën bibliotekare. Në kushtet e reja, ajo u përcoll kryesisht nëpërmjet bibliotekave të familjeve të mëdha, të pashallarëve e belerëve, por edhe atyre të institucioneve fetare. Biblioteka Kombëtare e Shqipërisë, si institucion i parë shtetëror publik e laik, mban për datë të themelimit të saj, 10 korrikun 1920. Si bërthame saj, shërbeu fondi i Bibliotekës së Komisisë Letrare Shqipe, organizëm i përbashkët shqiptaro-austriak, krijuar në qytetin e Shkodrës në vitin 1917, në kontingjencat e njohura të luftës së parë botërore. Më 1920-ën, ky fond u vendos në Ministrinë e Arsimit, Tiranë. Mbas vitit 1920 u bën përpjekje për pasurimin e këtij fondi, si dhe për riorganizimin e bibliotekës si institucion kombëtar. Në momentin e përurimit si Biblioteka Kombëtare Shqiptare në vitin 1922, ajo kishte rreth 6000 vëllime. Në vitin 1966, ajo u zhvendos në një pjesë të ndërtesës së re të Pallatit të Kulturës, ku gjendet edhe sot. Do dhe me drejtorin e kësaj biblioteke kombëtare, një institucion si që thash dhe pak më parë me vlerat shumëta, por sot, falë prezencës së çmuar të zotit Misha, përshëndetje zotit Misha, faleminderit për këtë qasje. Faleminderit për mundësinë. Do të mësoj më shumë, kam përshtypje për këtë pasuri, e cila sigurisht që mbart shumë vlera, por do dohet të ndalëshim le të themi tek përmbajtja, çfarë përmban ky institucion për postituive në Shqip ndër shekuj do të quaja. Çdo bibliotekë kombëtare në çdo vend është në radhë parë gardian i kujtesës kombëtare, kujtesës së shkruar. Kështu që këtu është gjithçka që lidhet me Shqipërinë, gjithçka e shkruar në Shqip, duke filluar nga shkrimet e para dhe deri më sot në shtyp e shkruar në Shqipëri, e bëtuar te arbëreshë dhe bëtuar jashtë. Gjithçka është vetëm këtu. Dhe duke patur parasysh dhe bibliotekat e tjera është i vetmi vend ku ka ruhet gjithçka, libra, dokumenta gjerë, dizertacionet që bëhen këtu titull shkencor. Kemi dhe dorëshkrime të shumta apo? Ka dorëshkrime. Pastaj është një pasuri tjetër që është pasuri universale, para sa vjet ne bëm një me 100 vjetorin e bibliotekës bëm ekspozitën të sajtë të bibliotekës kombëtare për treguar ato pasuri të grumbulluar të institucion që është institucion e parë kulturor i shtetit shqiptar. Pas Kongresit të Lushnjës me formimin e qeverisë shqiptare, institucion e parë që u krijua, të cilat këtu ka pasuri të madhe universale që nga greko-romake, bizantine, osmane, persiane, veneciane. Janë pasuri e jashtëzakonshme, që është pasuri e këtij populli, që janë grumbulluar nga individ, me pasion, për që janë grumbulluar, duhet thënë edhe nga regjimi komunist, kur sekuestroi gjithçka që ishte në Shqipëri, e grumbulloi e mori këtu. Dhe detyra jonë është dy gjëra, në radhë parë ta konservojmë, ta ruajmë të që nuk është e lehtë, se biblioteka, siç mund ta dini, ka një krizë hapësire, krizë serioze hapësire, duhet detyrimisht një bibliotekë re. Sasia e madhe e librave që janë këtu dhe çdo muaj shtohen rreth
disa mira të tjera që vinë. Kështu që fondi është konsiderusan vjen në rritje. Si mund t'i përshtatet dhe rritja e ambienteve? Ka nevoj për një investim nga... është detyrimisht bibliotekare. Kjo është e pranuar nga të gjithë tani më. Ka vite që gjithë kryeministrat e thonë, problemi është konkret që duhet një bibliotekare e madhe. Do një ndërtyrje atëherë? Do një bibliotekë, kjo është e pamundshme. Këtu ka dhe tre kate non tok. Do bëhen disa ndërtyrje të pjesme që janë të rëndësishme. Sa shpejti besoj të filloj një projekt mjaft i madh bashkë me delegacionin e BE-s me UNOPS-in këtu për restaurimin, rinovimin totalisht të fondeve. Fonde janë tre kate nën tokë që janë shumë të mëdha, por ku nuk është vendosur ndoshta që nga koha kur është ndërtuar kjo që në vitet 61. Kështu që është një gjë që e modernizon, garanton ruajtjen, por përndryshe biblioteka ka krizë hapësirash që e kanë bërë gjithmonë më të vështirë. Çdo zgjon në poshtë, shifni kutitë e librave, s'kemi ku i fusim më. Që vjen sepse ka prurje të reja vazhdimisht, është pranuar nga të gjithë, është një projekt, më sa diu nga qeveria shqiptare, kanë mbetur për çështje gjyqësore sepse ka pronar që pretendon. Gjithato janë në fazë që por janë është një urgjencë. Është një urgjencë sepse realisht këtu flem mbi një pasuri shumë të madhe e cila duhet vënë dispozicion të njerëzve. Ne kemi të pamundur ta vëmë dispozicion plotësisht. Meqense jemi sepse cekët le të themi në mënyrë kështu indirekte disa aspekte shumë interesante për të cilat do doja që të ndaleshim pak edhe për audiencën e gjerë, ne shohim se një institucion le të themi të përpikt në raport me atë çka front, pa tjetër që shërbimi është i tillë, por kam përshtypjen që këto nevojat e brendshme, jo vetëm për hapsirat, por kam përshtypjen edhe për burime njerëzore në raport me digitalizimin ose forma të reja. Besoj që edhe ky është një aspekt tjetër i rëndësishëm apo jo. Këto janë sfida të kohës normale. Dhe për më tepër, në mungesë të hapsirës, digitalizimi ose biblioteka digjitale është prioritet absolut. Do të thonë që ne kur s'kemë mundësitë që t'i ofrojmë lexuesit ose t'i japim në shtëpi librat që janë këtu, do t'i ofrojmë pak në formë digjitale, që është edhe një gjë sot e para për gjithë bibliotekës është e mënyrë ruajtje. Një studiues në vend që të vi të marrë një libër e ta preke që mund ta dëmtoj, e ka në formë digjitale dhe e shef nga shtëpia kudo që jetë. Kjo është tani nga prioritetet tona kryesore, bile kemi quar organogramën e riorganizimin e bibliotekës, që besoj aprovohet tani ka kaluar gjithë fazat që nënkupton një shtim të madh personelit dhe nga ana teknike në Gjermani sot ka qenë një projekt i rëndësishëm, është digjituar për shembull gjithë koleksioni i revistave Shqip gjën 45-ën, që janë 160 revista. Por ne kishim disa mungesat mëdhaja nga ana teknike, që u plotësuan më në fund tani në sajtë donacionet mjaft të madhe të rëndësishëm që në bëri BE-a, një skaneri për gazetat e mëdhaja, formatit të madhë, që ne si bënim dot, që nga më të kërkuarat dhe për antikuaret. Që antikuaret ka një teknik të veçanë, nuk mund bëjnë dot me skanere zakonshëm. Tani është mbyllur qarku, dhe neve besoj tani jemi në gjendje. Në çfarë faze jeni? Raport dhe me hartat. Kam përshtypjen dhe hartat është me hartat, po dhe me hartat është koleksion mjaft i madh i hartave, të cilat njëkohësisht ndryrja që do fillojmë me projekt shumë të madh, që është sfida e madhe se do të evakuojnë gjithë materialet janë në 3 kate në tokë këtu që zduken për punimet atje. Tani mund të digjitohet gjithçka që kemi. Po i quaj fanatikët, por sigurisht kanë dhe meriton e duhur, është ajo pjesa e shfletimit me dorë. Kështu që doja të dija pak a shumë lexuesit e sotëm që e frekuentojnë të bibliotekë, cilët janë. Shka, problemet këtu janë të mëdhaja. Kemi sallën padyshim që funksionon, është salla poshtë amerikane, por problemet janë të mëdhaja sepse për disa vitesh nuk është e mundur më të lexuesit të marrin libra, të uazojnë libra siç ka qenë këtu se. Qartë. Sepse është e pamundur për arsye objektive. Ndërkohë, kjo nuk ka zgjidhur problemin, ne kemi një projekt të madh me mbështetje mund të thuhet të rëndësishme të Ministrisë së Kulturës, që është aneksi i bibliotekës në rrugën e Elbasanit, që i kemi vënë emrin Sotir Kaleja, qendra Sotir Kaleja, Sotir Kaleja ka qenë drejtori që ka vënë themelet e bibliotekës në vitet 30. Personalitet e cila është modeli i parë i bibliotekës me fonde të hapura. Janë është një inaugurohet besoj brenda këtij muaji. Është bërë një ndryrje e rëndësishme, por më tepër aty ka dhe një anë simbolike, sepse ajo ka qenë një vend ku ishin magazinuar një pjesë e madhe e bibliotekave të sekuestruara nga regjimi komunist në vitet 40-50, institucioneve emerald të cilat tani të vjen në të ndaluar mbas apo tituj të ndaluar shpesh dhe të ndaluar në bibliotekat e tyre kishin marr janë ruajtur një pjesë më madhe aty, por që rëndësishme është jo të ruajnë gjëra pa të vjen në dispozicion. Tani jemi në fund, janë salla të hapura me teknologji të re, të cilat janë ndërthurë atë aspekti muzeal, domethënë të shikojmë
lidhjet që kemi pasur elita tona me Evropën, me vendet të ndryshme, sepse janë libra që fillojnë shumë shekuj përpara dhe arrin sot, dhe me libra aktiv që mund të interesojnë së më studentëve. Dhe bibliotekat sot nuk janë thjesht bibliotekat klasike që vetëm merr libër ose lexon, janë vende ku ka ngjarje, ku ndodhin salla studimore, aty jo studimore, aty kemi pasur një model në një sallë të bërë për disa vite të sallën franceze, të bërë me ambasadën franceze, ku do ketë leximë librash, aktivitete, diskutime, shkrimtarë që vinë flasin. Kjo të tjetë dhe me sallën gjermane, që është në gjermanisë, se pas gjuhësh. Kështu që aty juftoj të vini ta shikoni, sepse është nga të gjëra që mund të mburemi që është bërë. Sa mirë. Është bërë një investim i shtetit shqiptar përmjet Ministrisë së Kulturës për sidon restaurimit të ndërtesës duke kthyer atë në projektin origjinal që ka pas para luftës, sepse është transformuar. Kështu që nuk zgjidh problemin, e them, sepse por paktën është një model dhe një arritje, është një vend i hapur për që mund librit mund të vinë ta prekin me dorë librin dhe një gjë tjetër, këtu vjen një koleksione të mëdha revistash tuaja. Që në të shkuarën kjo ka qenë një qendër për fusha nga më të ndryshmet. Mjekësi, psikologji, drejtësi, në gjuhë të ndryshme, cilat ka qenë e pamundur të vijnë në dispozicion. Aty të kërë një kënd, një vëzhdar që çdo gjëre që vjen, sidomos universitetet, ta kenë në dispozicion, ta mund të lexojnë, është një ajronim me debatet intelektuale. Ka aspekte pozitive, sepse nuk mungon frekuentimi, interesimi i publikut, i audiencës, jo vetëm Tiranës, apo jo. Kemi dhe të huaj, të cilët një farë mënyrë gjejnë veten këtu? Ka mjaft, sidomos duke në disa aspekte, disa koleksione që ne kemi dhënë tani, kemi bërë të njohura, sidomos koleksioni bizantin, koleksioni oriental, osman. Cili ka qenë reagimi audiencës? Ka shumë studiues që janë të interesuar. Problemi më i madh është sfida më e madhe sot për çdo bibliotekë kombëtare ose bibliotekës tregjatërive. Në këtë aspekt ka studiues që vijnë shqiptar e tuaj dhe do ketë gjithmonë më tepër dhe sidomos biblioteka digjitale e bën të mundur dhe pa nevojë të vinë këtu mund të shohin. Kemi disa bashkëpunime të rëndësishme, të cilat janë mjaft frutëdhënëse. Për shembull, këtu ka një koleksion shumë të madh librash për Bizantin, për Bizantin. Ne kemi një marrëveshje që tani është shumë të frutshme me Institutin e Studimeve Bizantine Post-Bizantine në Venecië, që po punojmë tani më shumë se një vit për të studiuar, sepse biblioteka është një vend studio çfarë kemi. Ne kemi specialistë në këtë fushë aq të. Por problemi, sfida kryesore është tregjatërinjve. Të gjejmë forma që të rinj, biblioteka nuk janë thjesht muzeume, duhet të jenë aktive dhe duhet të kenë mundësi të treqin vëmendjen e dinamikës shoqërisë. Kjo mbetet sfida jonë kryesore. Megjithatë, edhe bashkëpunimi me bibliotekat në njësitë administrative janë si një lloj sateliti dhe një lloj ushqimi, do të thotë. Po, do bëhet ka pak. Ne kemi filluar bashkëpunimin me bibliotekat e rrethëve. Qoftë duke bërë disa donacione librash për të pasuruar aty ku ke mundësitë, në bibliotekën e Korçës, të Fierit, të Elbasanit, të Shpejtit të Fundit të Shkodrës dhe të Florës. Sa mirë, gjithë Shqipërinë praktikisht. Është duke bërë ekspozita që bëjmë këtu, të bëjmë dhe atje. Bashkëpunimet janë me jashtë shumë të shtuara këto vitet e fundit, sepse është rëndësishme duke filluar me Kosovën, tani shpejti me Maqedoninë, me Francën, gjerë në Azerbajxhan, marrëveshje, se ne kemi nevojë për bashkëpunim. Bashkëpunimi ka në disa aspekte, bashkëpunim profesional, për inkosisht dhe kanale për njohën reciproke. Shumë ne patëm ekspozit këtu të librave Ukrajinas, patëm ekspozit me Azerbajxhanin, kemi ekspozit me italianët, kemi padyshim shumë lidhje të afërta. Kështu që këto mundësi janë, por të gjitha këto nuk e plotësojnë dot mungesën e hapësirës. Domethënë, bibliotekat kombëtare në çdo vend evropian të botës janë nga ndërtesat kryesore të qytetit. Janë ndërsisë sepse janë simbolet, një nga simbolet e vendit. Si jepni nderin fondit, le të themi, edhe në hapësira, në frekuentim për të qenë pikërisht në kontakt me librat. Problemi është mundësira indirekta, siç është biblioteka digjitale, siç janë këto projektet që bëjmë, ekspozitat që ne bëjmë, por më them që është domosdoshmëri, nuk është më një opsion, por është domosdoshmëri bibliotekare. Tirana, Shqipëria ka nevojë për një bibliotekë të re dinjitoze. Kjo nuk e plotëson më, ne jemi të rrethuar në një ambient që kemi disko sipër e disko poshtë, kemi një sanduiç me dy disko, që janë marrë hapësirat që kanë qenë dikur bibliotekës kombëtare, janë marrë vite përpara, vitet 90, me mosyn në historira tani se janë problemore, por biblioteka është ndryllur me këta hapësirë. Janë tre kate në tokë, të bëhet një ndryrje themelore atje, që ne të kemi një bibliotekë bashkëkohore evropiane në sajtë grantit të rëndësishëm që ne e bashkim evropian të poshtë, është duke bërë projekti tani,
Por pjesa sipër mbetet akoma kjo që është, ku prurjet e reja janë të mëdhaja, por ne s'kemi ku i vendosim dhe nuk i vëmë dot pozicion. Dalem te një aspekt shumë interesant, sepse teksa vija këtu sigurisht për shkak edhe të pozicionit të, që ka pikërisht ky institucion, jemi në zemër të Tiranës, krahas siteve paq interesante për të huajt, po kam përshtypjen që vëmendje në atë turin e turistëve sigurisht që ka edhe një vëmendje biblioteka kombëtare, apo jo, si rezultoni? Kjo bibliotekë natyrisht në radhë parë fjorja është drejtuar për publikun shqiptar, për lexuesin shqiptar, shqiptarës më tepër, jo vetëm shqiptarisë këtu. Por ka një aspekt që ne e provuam në vjet në verë, bëm një ekspozit të një botimi mjaftë rëndësishëm, zbulimi i Egjiptit, është koleksioni me piktura, janë 825 gravura nga Napoleon Bonaparte, kur zbulohet Egjipti me ushtrinë franceze, që është gjë e famshme. Bëm një koleksion ku mori pjesë dhe Ministri i Kulturës e Egjiptit në opera, se ne s'kemi sallë, dhe vumë rej që me gjithën dite shumë pak e apur, për shkak se opera s'kishte, nuk mund nga i linda me gjatë dispozicion, nga 850 spektatorë, nga 600 shintuaj. Turisti mjafton që e shihnin. Dhe me thënë, mua më kanë thënë edhe mjaft personalitetet tua e gjvinë këtu që tu keni pasuri që mund t'i interesoj gjithë tua e gjvinë Shqipëri. Ne mund të bënim pavionet për ershme të trashëgëmis greko-romake, që kemi libra nga më të ershmit, trashëgëmis krishter, trashëgëmis orientale, kemi këtu është koleksioni bushatlinjve, dorëshqime të bushatlinjve, të Bizantine. Hera e arshme e takimit tonë këtu me audiencën edhe për shpërndar këto blera të përbashkëta të Tiranës që ndryshon, por që dhe sjell ndryshime pozitive. Unë jam i bindur, zoti Misha, që herës tjetër do të kemi ndryshime të konsiderueshme dhe jo vetëm për shkak të nevojave, por mbi gjitha shoh që jo më kot prej 2019-s energjitë e pasioni juaj është shumë i dukshëm, kështu që kam përshtypjen që gjërat do ndryshojnë shumë për të mirë, për t'i dhënë vlerën e duftoj brenda këtij muaji të bëhet inaugurim bashkë me Ministrinë e Kulturës i hapësirës sot në Kolegj, çon sot në Kolegj. Është një arritje. Është një arritje e veçantë sepse është një pjesë në një farë mënyrë e historisë tonë që nuk njihet. Njihet ose njihet shumë pak, sepse ato libra që kanë qenë aty të futura të mbyllura në përthas, janë pjesë kanë ardhur nga janë gjendur këtu në Shqipëri dhe ne vëmë në dispozicion dhe është një model i ri bibliotekar. Nuk zgjidh problemin, sepse nuk zgjidh problemin e madh që është, por është një arritje sukseshme dhe është pa dyshim një qendër që i shton vlera Tiranës dhe që përse të konë edhe tuajve të ketë interes, pëse është këne për të parë dhe nga zgjidhje arkitekturore, do të falenderoj edhe Ministrën e Kulturës e cila ishte bashkuar dhe pasionit tim që në fillim për ta bërë atë qendër, për ta bërë një prioritet. Një arkitekte e kulturës, jo më kotë. Kemi tre vjet që punohet me atë, sepse ka qenë një sfidë shumë e madhe, dhe që unë ndjehem krenar që më në fund ajo po realizohet dhe tani jemi në fund, kemi librat e këtu. Që takimi i ardhshëm do të jetë. Jeni të ftuar, të ju njoftojmë patjetër. Faleminderit shumë për kohën, punë të mbarë dhe miru dakopshit. Faleminderit.